Si që kemi ardhe edhe herët e tjera, për rogën. Rogën e mujtë marës nuk e kemi marrë. Nuk e di pse na mohuar rroga e mujtë marës. Ne kemi punuar. Kjo rrogë ne na mohuar gabimisht. A me qëllim nuk e di. Dum rrogën e mujtë marës, e ne rrogën që në zakon me këto firme që nga ka marrë bashkije tani, me 293.000 lek që marrë, ka marrë shtu në djelë, me ka pagu 5.000 lek, 2.500 lek dita, kanë dhe të pagu 25%, më thanë, dhe është pagu 25% dita punës. Ka i të kisha përës. Sa vite keni ju që punoni ku? Unë jam punëtoj maj vjetër tu, kam 7 vjetë e gjysë. Sa vjetër është puna është në këtë punë? A shumë, për shi urdo kratë, që ko puqët, ja, ja, urdo. Urdo, urdo. Lezët që në dhe mezi nga peshët dhe nga drejqë nga nga lakshtinë. Nëse nuk gjeni zgjidhje, qëfar do bëni në ditë në ditë? Në dalë fare nga puna dhe dhe ikit në kanatë me fesë. Marim lekët dhe tikim. Në marë fejzi me, do dalë në kazanët, ma mi dalë në ata që mdevin, se sa ne që po punëm tu. Rogën e muajtë marës, besoj nuk e a kërkoni bashkës e Elbasanis. Jo, jo, ata që e kam detyre, që e ne du të në vinë, në sjarën, për që është syve, edhe të në jabin rogën, ka i dumneve. Falemderit. Falemderit. Në protesta, si që tha këj para polci, është e rogën e muajtë marës. Si sa e shpeguve dhe kështë shoku i, atëre punoma, jedi shmetarë dhe rralla parë, punoshe këtë bidonat, një murrisht. Shiton me skrapa, me erke, me gjitha gjërët, edhe u lagu firma, edhe ngelem pa lek. Pastaj thanë u burra çuna dhe majm letrat e bankës ato numrat e llogarisë. I banit. Edhe kështu që u burra çuna as i gjë. Flasim se që ka spaku, spaku. Ose ne smajmë nga spaku. O burra do majmë telefon, dy sapin as telefonat, as i gjatë. Së një apin i rrugë zidhë. Cila firmë ka qënë atërët? Ka qënë e ITS-ja. ITS-ja? Po. Së ta shikën ka që është bluku, ka qënë nga spagu, kemi folë me ato spagut, sapin as telefonat. Në kam bluku komplet numët. Që të dimi një sirim, që të badë me pagën. Si shmë është për të marrësh atë rrugë? Për mua shumë, për veti 5, vetëm unë punoj. Unë kam borxhe për dyqane. Unë çet baj. Problemi dytë, për cilën anë? Po sa si shpoli dhe shoku im, do kësëltojmë edhe me këto shqepet e të bashkisë, po punë e pakës, 295.000 lek. Ne dhe këtë pjesë dhe flasim me zyrtërë. Qëfar bëndë 295.000 lek, një kërë familjarë? Asë i logjarë, fare. Asë i logjarë. Sa fëmi kene? Veti 5. Unë nusja dhe tre kalamajtë. Me rritën e çmimeve, si po e përballoni këtë krizë? Po, asë që po e pëndyqonë më fare. Të vishme mu të shiko është i vetëm borgje. Vetëm bërë kapi që i vinë mjesë, që dhe pi i kapi mjesë, asë zdoj njëri e pi i kapi në mjesët, mos ka bëjmë. Që që do lem leket të ti të i kapja, sa delë logëria. Neve kërkojmë, në basë regullave, në basë rogës, në basë kontratave të punës, kërkojmë rogën e marsit. Filba Alba Trek, që a quet kjo, edhe i sëteja, në bashkëpunim me ta, se kaluam nga tegu, kaluam këteja, rogën a i mbajtën. Plus, që kaluam i bashkinë, edhe rogën a i mohuan. Unë jam viti tretë që punoj këtu, ta ka nga 5 vjetë. Edhe u mohojt rogën 293.000 lekë. Me 293.000 lekë, ti zonjë, e përbalon situatën e shpisë? Kur mua në vim 50.000 lekë drita, 10 internet, edhe plus ujtë më të thash, po ushimi që do marru. Që unë jam me fel nuk vetë do të shpi. Ate ne kërkojmë nga juve, plus rregullimin e rrogave, plus orët e punës, plus edhe vështësitë që këtu është industri, nuk quhet gjelbërim. Ose quhet barçë me lule. Është industri me infeksione, me kancer. Ju sot e keni pezulluar punën? Po. E kemi pezulluar. Edhe dje pezullova se na kanë thënë që dilni të dielave ka marr 2500 lekë. Që 2500 lekë është një qesharake. Një kafe se pin dot me shokun. Tetor kemi punuar. Sa e vështirë është puna juaj që kërë... Puna jo në shaqe vështirë sa nuk bëte sapë. Plus i krijojmë alergji të brendshme, plus edhe nga lëkura, ja ku janë shokut gjithë, ne flasim, mos rrinë aty, edhe janë kushte shumë vështira. Plus edhe nuk kemi trajtimet. Ku këtyre shokve u duhet të pinin diçka që punojnë të seleksionimi, ose unë, ose tjetëri. Asnjë lloj diçkaje. As nuk na kanë marrë informacion. Mua që nesën në meqim e punë, nuk e kam problem. Do ikit duke më lehtë kanaqe.
Po jo kështu. Kaq kisha unë. Ju faleminderit. Edhe një tjetër. Valea mea mai e de pe coi marșin, marșin de bine.